përmes projekt ligjit plëcohet dhe ndryshohet në një 3 ligjit bazik, me qëllim të specifikimi të institucionet që përjashtohet nga fushve primi i ligjit, si dhe në një 6 ligjit ku specifikohet lista në punzve civil me status të veçant. Kjo, pasi që gjykata kushtetuese ka kërkuar që të punësuarit në agjensit e pavarura të themeluara si pas një 142 të kushtetutës të trajtohen si në punzve civil me status të veçant, në këtë pikë duhet të shohim pikën 12 të dispozitivit të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, pra i referohet asaj pike. Tutje, në përputhje me pikën 12b të dispozitivit të aktgjykimit, projektligji përcakton procedurën e ankesës në punësve të shërbimit publik dhe atyre teknik mbështetës, e që kompetent për trajtimin e tyre do të jetë komisionin përkatës i themeluar nga institucioni. Sa i përket listës së pritjes, në përputhje me pikën 12a të aktgjykimit, projektligji përcakton se në punësit në listën e pritjes gëzojnë të gjitha të drejtat nga marrëdhënia e punës, duke përfshirë të drejtën në pagë në lartësinë e pagës së fundit. Është shqetësuese se si po mënohen qeveria në këtë rast të kamuflojnë në një projektligj në kundërshtim me vetë aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Dhe njëherë prokurorisht e këshyra dhe aktgjykimin e gjykatës kushtetuese edhe projekt ligjin e ri që nuk është në harmoni me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese dhe sigurisht që për këtë duhet të diskutojmë. Pse konkretisht pjesa e nenit 17, paragrafi 3, keni vendosë me mandat zyrtar të pozitave udhëheqëse të nivelit të ulët, ku gjykata kushtetuese ja ka tërhiqë vërejtjen nga fillimi që ju nuk keni të drejtë me largu zyrtarët dhe mi bo me mandat zyrtarët, sidomos mi bo me mandat zyrtarët të cilët janë të kategorisë të ulët menageriale dhe ju i vendosni me mandat këtë gjë. Realiteti ka qenë që ju keni planifiku mi kopë për një herë, në më tho pozitat e larta drejtuese dhe pozitat e ulëta drejtuese, dhe prandaj, do më thoa, keni bo me ndryshimin e ligjit për zyrtar publik. Cila është arsyeja madhore që ju keni kërku prej kryeministrit që ky ligj me ju shmong procedurave të parapora me rregulloren e punës së qeverisë për emratimin e këtij ligji? A ka mundësi me ditë pse keni kërku, po më intereson me ditë për shkak se kom drejt me ditë pse keni kërku prej kryeministrit me ju shmong procedurat e parapora me rregulloren e qeverisë. Pyetja para, ka mundësi me ditë? Duhet ditë që nuk ka farë urgjence kjo punë dhe pse nuk e keni vendosur miratim këtë ligj në mbledhje të rregullt qeverisë, por në mbledhje elektronike katërorshe. Kancer që e shkatërron administratën e shtetit është ushtruesi i detyrës edhe kontrolla në vijë. Këto janë dy kancere që shkatërrojnë edhe mlejoni me t'ju shpjegoj pse. Ushtruesi i detyrës është funksioni i tij është qaq i dobët, sot që në një sot temnan nesër s'karkon.